Përshëndetje për të gjithë shikues të televizionit DTV. Jemi këtu në qytetin e Voshtres, ku sot kom dalë mi pyet qytetarët e Voshtres se a jeni pro apo kundër bashkëtesës. A jeni pro apo kundër bashkëtesës, edhe në këta të rritit që po bashkëtojnë, nësë po martohen? Mendimi e? Pa e valohen, di që me thonë. Ma miru konë këtë nëhere, u feja ishe në martohen që në tash po bashkëtojnë, po ndodhe pelon krejt, po s'po di. Jeni kundër këtë në? Po kundër e jene. Tregën a jeni pro apo kundër bashkëtesës? Bashkëtesës jam. Je pro? Është në dëshyrësi një test për bashkëtesë, për me fillu ma shumë. Për me fillu tani martesë? Për martesë, a është kjo është një loj testi është. Edhe kësha thonë gjithë qysh. Minimumi 2 vjeqare? 1 vjeqare, nuk është kesh 2 vjeqare, pse jo? Edhe jo jeni pro? Po. Një të pajtim. E jo mu gut, mu martu se diçka, pa e njoft njën e tjetërin pak ma shumë, ma gjatë. Tani po kondarje, po ka probleme, dhuna familje, gjithë shka pëndull. Me kënë, pa me kënë ndryshojnë senet, dhe me thonë ambientet dhe të mjë përshtot qysht në vjen, ose qysht e bi njerëzit dhe të mjë përshtot. Mendimi jetë është ma mirë? Po, ku të gjojnë veten, dhe të mjë përshtot. E ta vëmë të rëgën a një pro apo këndër bashkjetesës ta shtritit që po bashkjetojnë, s'po martohen vesh po bashkjetojnë? Po bashkjetesa e martesës është numër ne, që martohet edhe zden qëllimin se ku merë dhe s'ka merë. E merë për gru, e den së dhe shtase. Jeta e tjil e personit që është për më martohet, a nuk e ka vesh po shkët jetën, po për të shumë gjatë jetën, për një jetën, nuk e ka jetë a vesh sot për mërë e nesa përshoj, ose sot për nana e gru. Se miku që jo me këta mën, a i dërë me kanë sincer me këta mën, këtë e psike dërë me ditë ku e ka dhënë. A është pasë në e këtë e duke për të lekëshyrë, që të mekë. Sot për sot, për një për të punësimin, ja, jetesa 2, rënesa 3, po dhe punësimi 4. E për karallohu i madh e ka mund në ndzinën, po që ata ma shumë edhe ma shumë për prishën. Pej vitit 2016 e din 2021, kur bashkëtesë Rëbnep s'kanë posë. Sa femija o metë, pa nëmë, pa bobë, pa shpi, pa gjallëni, qëhar jetes aja, aja nuk e jetes. Aja është nga tresë, aja është shtypja njërit, shtypja insonit, shtypja thmis, e hupë thmin, pa karakter dhe vetin. Të rëgën a një pro apo kunder bashkjetesis? Kunder. Pse? Pse, ma mirë është për kjo është metodologi në cëla nuk i përket poplu shqiptar bashkjetisa. Do të vendoset dhe të konfirmohet si në mësit një, si me celebrimit gjitha këto. E me dimjet i drum? Normal. Bashkjetes, më normal, jetesa normali. Mu martu, pa normal. Po, la, s'o m'pilqen. S'po t'pilqen? Jo, se shumë shpejt po prishër dhe me veti. Jeni kondër ti? Jena kondër. Se fejohen ma mirë, fejesa edhe në bazë prindve, me shkune për mjetë prindve, që ajo është me e mira. Edhe nuk ndohen kërë. Bashketes, pi u binë, pi shmanë shpejt. Zerë fejam na shumë, po kanë marak lak ma. Mindruhe. Ata e di ma mirë. Për qinë? Për nuk ma mirë, është be martesa. Jo, në jam pro bashkjetesës, po me një finalizim të martesës. Sëpse vajzët e mija i kam tila dhe së pengoj. Po qëre tash në do të më pajtua dhe me atë tren. Tash dohet, ndash me hi në Evropë, me isë për parat duhet edhe me bashkjetu. Ajo është, së është diska kërqo e keqe. Gjithë kush i ka të shijet të veta, për këta tri është ajo e mirë se arën, dhe pe njofë mirë partnerin, pëse mu martu? Super, është me bashkjetu edhe me njofë të na vetit e partnerit, normal. O, nuk jam këndër, a e ka kuptan, se tashtë të thuja ma shumë jenë ka bashkjetuin, se që përbojnë martes e kunur, pa marësesht. Po s'jam kundër, asajna? Në varët tash se si bashkjetojnë, asë jam kundër, asë pro, por me gjithë respektin nëse vazhdojnë me bashkjetu, pse jo, qiftet? Jo, Allah, jo, nëse jam po, qa me bëhë, s'mu shminon. Se aja bashkjetis, aja rrenë, se s'mu shmi rrenë një shushin ma shumë. Rrenë s'bëllohën, dohën.
Unë e dy herë jam martu, asnë herë gruntan që kom njohë. Asnë herë. E se dhe kom nën djelë e dy qika. Të rujtë zote. Panëm dhe, edhe se jam pej maj lumë të më komunë vështre që punë. Me thmitë mi, me kërshmitë. Falimderit që. A këta unë po për këtë këtë gjelëmi, qatë të njështuot, qatë të doa, qatë të skopi, sanë, bereqet skopi. Në shala ju rënë zotë për martesa problem, Kosovë kur problem, matë mas ka posë rësë martesave. Tu kje qike mirë, kësare shala të rinë pati ty, dhe që rru ju e mos të trato, se marën e hup jetën të mirë me martes dhe merë për pora jetën. Pa martu nuk e din ku je. Kur kështë vejsh familje që të redin ku je. Pa kënju familje që vjenë, si kur kur jeshtë që e lasë të kësë të. E rinë një akshyre të përshemë. Qa e okej? Valla, ja kune di se pe i bojnë do gjestës, po pejonë, po që katërojnë, qështë. Mas pori kisha bashketu. Pse? Pse të pëlqenë të bashketu? Pse, se më pëlqenë që ashtë të. Ma mirë, njerë me këshyrë. Me njo. Me njo, ma mirë njerë. Tani më martu. Jo, unë kësha thonë që mënyra me mirë është rinija mo njëftu me rinit këtuhit. Se mori në gjovë me të dërgonatë, jo është ma kesha. Më njëftu me rinit këtu, dhe është pak ma mirë, ma të tëmë. Pa, ma mirë që po bashketoj, ma spori, tani... Pa, qështë, ja. Se? Me të thane, tane i kanë. Në rishë kongë të njerë, tash është në rishë, tash është pak ma letë, ma... Tash është vesh pak ma kesh diska që nuk e mbojnë që atë rinit që do të me mbojnë, nuk e mbojnë fartë. Dregën e një prua po këndër bashkjetisë, së tash që bosh bashkjetoj në rinia? Jo, jo, shumë për bashkjetisë, për rinin, shumë mirë është kjo punë, për me bashkjetu. Më njoftu një herë, më ndej nëse veç shkëm bashkjetisa mirë edhe më martu e me kriju familje ma gjonë, kështë që mirë është edhe kjo. Po me një mjesht, të ndërum? Bashkjetisa është normale, është në regullë, është të duhet jetë. Bashkjetoj një dojë, jam këndra. Pse i ndërëm? Pse, me një e po dohën së përkanë suksesis. Pro, pse me kënë këndër. Pëlqen? Po, normal.